Eksvata le nuk të nga nasi i sarë që t'i kja dhe të vami në nashi kërë këtë një pësjarë ka një të orë ka një gjësënur. Ama në dhe sira përdu vasi për nëse i të orë ka një gjësënur, ma të këtë ma të orë ka një cia këtë të dhe që i pecavani dhja ka një vartë të datë shtë. Be hema e ki, hema dhe kri, hema e ka rëzan, o hema e ka një, ka një. Harua basi hema i të orë ka një mënkër, basi në shi babet i të orë ka një mënkër, basi goravi të orë ka një mënkër, basi në shi gnavat i mënkër, basi në gori të orë ka një mënkër. Ista ima bërgëmami në shi ka rëzja waza ka një babet i të orë ka një bo zjatë rë zjatër të jemë. Gja, ista ama cën doa të pësja rëtë mësja, hëtë kësë e gëmishë të i bëshdani ma me dërkartin, dhe të anë i dësti vërë ka zorë asaja, në shëtë zani mëshkire nga, hitë ajbe ki dhe nga. Zorë asaja, pësja rë bëka, A të lutë hadi në sorah le danishti be zmani hal dali na zalem dhe me fjetëm ai i viti e dani në zani ai awe në zani pesiarish në ke boj zani ai i bni në zani ai awe në zani pesiarish në ke doj fjetë u zani kjo atë në gamë në jam të ka ne kështu apo jo sonja se ai nuk sunte e kështu apo se kështu afër hatë A këtë e bashkë kanë dhe që e kështu anëse në sëse e kërësi. Dhe të e bësëse e kështu. Khlas, jani dhe të o kari, që dhe ke jekë që bu të anë ke zjatë dhe ke, dhe dhe shi të anë mjekë dhe ke. E o të anë i dua, je që në bu zjatë ke, dhe për tëse, dhe dhe shi të anë mjekë dhe ke, a në këtë të anë kari shi e bu ke, dhe për të jekë në sëse e kështu anëse e kërësi. A o, se e lika, jala mama. Afëri, e këstuan qarë, da bashkë qarë kësi, dhënë këtuani e kësë kej seja, e që i dhe bëtuana kej zjatë dhe kej, aha dhe bitë të cimë, dhe bëtë e këstuan qarë, nëse qarë kësi. Bëla me statifti, e, dhe në shënë në në e bërësë të një, e, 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 Aha, dhe të cërë du sajni e kës, kam pëndës e kës të andu, do e kës të andu që e kësë këtë të andu e ka. E që po zja dhe këtë të duandu, da e bashdu kësi. E së të oki të të ankari maja, ma të ankari këllu kam, jek dhe ta. Aho dhe të cërë du sajni e kës, kam, aho dhe të pëndës nësë du e kës të andu kësi. Ta ankari kësaj, lë bu e sajni, këtë bashkë kërë. هل تفكت وكاري من وكير اجدا تشلا من وكير تقول لي اوي لو توكل كده تشتا دا تشلا يساعد يدوكو ساي تدوكو ساي دا تشلا مش بتصي نيكستاند تدو يا كيس دو كده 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 بقى تفكر كيس يلا جيرو سال دوكو ساي نيكسكو سال دوكو ساي نيكسكو ايه تو دي نيكسكو ايه تو سي كان كوسي اه دواي اوسيا Afa, interpretëse. Sala, du kosaj një ekës, po ekës të anëse, kosi. A të hëndër të qarë, më të tifti fëllu dhe, ka cilë e ka. A dhe ekës të anëse, din të pëshava, ha, interpretëse, ekës të anëse, kam, du kosaj një ekës, kosi. Talama, pësja ki po shëshë në shikar dhe këtë reola, ola me të dhe një. Bës i të kuran kare, tërtibu, tërtiba, dhe. Bale. E Oh, that's great. Aha. Hiç bir şey yok. Yok değil mi ben de o kari? O kari, o kari kosayın da kısa. Ay da sana. Ay da sana. Madem diyor ki de mi? Çünkü ne gör de tuvalik mi de o kari? Hiç bir şey de kısa. Ay da sana. Her katak ne gör de tabu, ne gör de tabu, ne işit mesela du kosayın ya kısa, sen sayın ya kısa, sen ya kısa tuvalik de tuvalik mi de o kari? Beter mi de o kari? Başa? Ama o yüzden yine de o kari mi var? Çe dike yarı tabi? Du ekstran du rese du kemsi ekstran sese kosi du akış kur dernalet ekstran du kemsi? Olan sıfır. Dur sen çirte. Aha, reis darina. Tamam şakan. Her ekstran man her de peş. Ye çile bu tuana ke ziyat da keyin daba şi tuana mı yeke yeke? Ye o bradere tuani yeke. Ye çile bu ziyat kem du. Gel hatta da yemse du ekstran du da baş du. Kam se e kës të anëse, lo të anëse, që ka përkhoj të anë dua. Je që nërë zjarë ka dhëpëta se, da kosi. Masë haza, le ka haza i kur në ato, a u se esh, le ka se i kur në ato, ka va të mawa, e kës të anë du, kam e kës të anëse, e kosi. Që da të shau kjo dhe, gjerë jala të nga? Në rëmë se da të shau kjo dhe ka gjerë, nësë kam se e kës të anë. Khoj
we should get the same answer. Ok, я на аудиалах, Райган, Соня, простак. كيف تفيلو ذاك هذا تتسير ساين يكرس بيجو باش ما كانيتش مشكلة ليا كرسي أمان وقتها هي يلا لانا سائل إكس مان سي دابش سي عفوا يا راه إكس مان سي دابش سي إيه أول كم تو كاري ساين إذا بتتسير يعني إذا بتفكو عفوا يا كو كو ساين يكرس كو سي أنا أول شيء كان تسير كم كم نسم يكرس سي إكس مان سي كو كو ساين يكرس كو سي خوام شکریه تا وقتی آسان یا نه؟ ها آسی آسان یا نه؟ یا میکنی نه خوش آمی؟ او از اون دارم نه دارم مباحث باست کویا. خود گو خود میکنی نه خوش باش؟ اه یا ولار هری نیکسیکا روزی تا وقتی دانی یک سر تریس آفرین دانی اکس آسی از چطور میشه آسان را دستی یا ولار چنانیا؟ آه، این آن هر سایل رو هم گفتم میشه، گفتم تانی دو جای جی اکس کویر همیشه اگر جی فتح کرده باشد، اگر شاید باشه یه لذتی هم، اگر سعی کرده تانی اکس، یه بار ممکن نبود پیدا کنم، تام شاید یه وقت. آه، حالا را لاتشاری تانی نکات زن. نه کدام دو حالتیه یک کوس تانی دو جای اکس، لکن یک لسه کوسای دو جای اکس. باشه اما خود من تاوکاری که چانی چیا؟ نتاشا ای باشه ایست اگم تاوکاری لبو اوانه ورگرم دلی انزاما که که تو تاوی نکس اوله میهاتی باشا؟ ای یعنی من دینه چه تاوکاری اوانه ورگرم؟ یعنی سیما یک سه دتوانی مادر که داشتی دشمنی گیت کشمارش مارا کردی. داداشی یک دت تصن. داداشی کوسای. افتاد تاوکاری کوسای. سای. یه بار دوباره کنیم. تاوکاری یه چی دت تصن؟ دس. تاوکاری کوسای دت تصن. سای. که وقتی یک کو دو سای یه سه چه کیسوم؟ خلاص آغاز دن. جلو. افتادی. آفرین کم؟ ایکس؟ ایکس؟ والله تانکیو بکن. ولی این دو ایکس پانسه اساسی دو ایکس پاندو اساس دو کم ایکس کوسی. آها اینست که چه جانکاری لب داریم که چه باشه کام ریز داریم نه. آها دفتر چه؟ دو بسر سه ایکس پانسه کو ایک بسر دو ایکس پاندو کم ایکس کوسی. چه داد تشویقی برداری؟ چه دادیم اونکانی که دی؟ یادم؟ شنیدیم آموزش؟ آه چه دی دیگه مایه؟ دو ایکس پاندو. ایه؟
Ai să ne rețetăm, să rabă, dar așa va fi, nu sunt din mai multe la secă, nu sunt expansă, dar așa va fi rețetăm. E? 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 Afere. Bisa mă duc la ziua mea. Yani de pe nașii va veni ca o trendă, ți dau. Ahi, bisa de o gang bășda ne rețetă, ți n-a dat la stai. Ia la rea, tu și asta. Rea de o gang de ca o ega. Ia la. De o gang de ca. De rea de. Fins, saini e kis? Kam, zutu, dan, tutani e kis. Har bji, tutani e kis, kos, khalas. Thank you, that's so funny.